Knajsi, ty kem në studio. Knajsi imja, faleminderit. Jemi të dy me jet lag, se jemi të dy të kthyer për ditën e dieshme nga Shtetet Bashkuara Amerikës. A ju ishit atje për të ndjekur zgjedhjet? Dhe jo vetëm. Në fakt jo, kam qenë për takime me diasporën, duke qenë se pata nisur një tur takimesh në shtetin e Michiganit, po jo vetëm, edhe në Pennsylvani, edhe në New York. Për fat mirë, ajo çka kam thënë dhe në studion tuaj para po më njëherë se po kthyer po. Zgaboj, kam thënë që për pak ditë do dilte drejtuesi politik për diasporën, po. Që nuk isha unë, sepse jam drejtues politik për Tiranën. Tashmë Partia Demokratike zyrtarisht ka zonjën Topalli, drejtuese politike për diasporën, dhe e cila për pun ditësh do tjetë në SBA, në New York, në takime me komitetin ton, por fati qëlloj që unë të isha gjatë periudës zgjedhjeve dhe ditën e zgjedhjeve të isha në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Një eksperiencë e parrushme. Si do të thotë kollëçi? Një eksperiencë jashtëzakonshme, në shtetin e Michiganit e kam thënë dhe rithem sërish, nuk kam gjetur dot një shqiptar që të mos votonte për Trumpin. A një të gjithë dhe unë në CNDC, dhe kam qenë, në Pennsylvania, kjo ka qenë e vërtet, kam thënë diçka që e konstatovan në dhjetra takime me komunitet shqiptar që kam padur në shtetin e Michiganit, që realisht nuk gjeje dot qofshin ta demokrat apo socialist shqiptar? Nuk kishte të bënte vetëm me këtë pjesë, por kishte të bënte me faktin që gjithë komuniteti ynë në Shtetet Bashkuara të Amerikës ishte e pro-Trumpit. Pastaj pa diskutim. Një pjesë, jo gjithë. Ata që kam takuar unë, jam unë korrekt. Pastaj kur vinte puna pa diskutim, ke mbështetësit e Partisë Sonë Demokratike në Shqipëri, ke gjithë ata të larguar në vite, ke ishte funksionar Partisë Demokratike etj etj që jetojnë e punonin në Michigan dhe më gjerë, në New York, në Chicago, në Pennsylvania, në Boston dhe në shtete tjera dhe New Jersey, 100% kanë qenë mbështetës të kandidaturës zotit Trump. Rezultati ishte surprizues për shumë këmë. Atë po diskutonin edhe pak më parë. Edhe për ju, edhe për mua. Pritet ishte i ngushtë. Po. Pra pritet e ishte një diferencë ngushtë. Gjithmonë duke marrë parasysh sondazhet. Duke marrë parasysh sondazhet që me sa duket për herë të dytë dështuan dhe i rrëzojnë në mënyrë spektakolare Trumpi personalisht. Duke qenë se parashikoi një garë ngushtë edhe me vota elektorale, por edhe me vota popullore, Trumpi rezultoi që ta fitonte garën me mbi 4 milion vota popullore diferencë, 312 vota nga 270 vota elektorale, fitoi Senatin, fitoi Kongresin, fitoi guvernatorët, fitoi gjithçka. Pra në gjithçka që u futën në garë, republikanët dolën superior. Kanë padur të bëjnë shumë politikat ekonomike, premtimet ekonomike, platforma ekonomike e Trumpit. Kanë padur të bëjnë shumë çështjet e familjes tradicionale që Trumpi e mbronte me ngulm në fushat dhe pala tjetër me lëvizjen woke dhe ekstremin e majt, sigurisht që psoi një dispat në raport me atë agent që ata kishin, që e kishte dhe zonja Harris ishte përfaqësuese zyrtare, le të themi, e kësaj lëvizje. Dhe për hir të vërtetës, siguria e kufirit ka qenë një çështje shumë e diskutuar, çështja e emigracionit palishëm ka qenë një çështje e diskutuar, por megjithatë dhe paqja e stabilitetit në botë. Pra bilanci i Trumpit me një botë pa luftë dhe pa konflikte në 4 vitet e presidencës së tij 2016-2020 ishte një avantazh shumë i madh në këto zgjedhje dhe premtimi i tij konkret për të dhënë fund konfliktit Rusi-Ukrainë. Dhe për t'i dhënë fund edhe konfliktit në linjën e mesme, kanë qenë dyka premtimet kyçe të fushatës ti, flasim tu në terma globale. Se pa diskutime, kam thënë dhe në studion tënde, pak më parë, nuk u zgjodh presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për mua u zgjodh presidenti i botës, që dikton politikën në botë, dhe pa diskutime, u zgjodh polici i botës, një farë mënyre që mbanë rendin sigurinë dhe garanton paqen në botë. Këtu të ne? Belind. Ndryshon shumë. Ne do me Belind. Patjetër, ndryshon shumë. Sepse kanë dëgjuar shumë që demokratët thonë, "Okej, do të hiqet ndonjëra Berishës." Ti jemi realist, Belind. Ti jemi realist, është diçka krejtë e mundshme. Është e mundshme apo do të hiqet? Është një vendimarrje, është një vendimarrje. Sepse është e mundshme, është tjetër gjë, dhe do të hiqet me bindje, është tjetër gjë. Shikot, pretendosh nga një politikan shqiptar të të flasin në emër të politikës Departamentit të Shtetit Amerikan, do të ishte gjëja më e gabuar dhe do të ishte megalomani për çdo që pretendon të flasin në emër të shoqërisë amerikane. Kanë dhënë shumë përfaqësues për demokratike që sapo të vi Trump do të hiqet në ngrata. Po ju them këtë. Un jam i bindur që ajo vendimarrje do të rishikohet. Okay. Jam i bindur që ajo vendimarrje, siç kam qenë i bindur që ditën e parë, ka qenë një vendimarrje politike për të goditur doktor Berishën. Ka qenë një vendimarrje e ndikuar nga Fondacioni Shoqëria e Hapur, i drejtuar tashmë nga Alex Sorosi, dhe sigurisht një vendimarrje e tillë mund të rishikohet dhe mund të shbëhet. A do të ndodhë dhe kur do të ndodhë, këtë do duhet ta shohim për pak muaj, besoj për 2-3 muaj. Por që ajo vendimarrje do të rishikohet,
që do të ketë një ndryshim tërësor në Departament Amerikan të Shtetit, këtë nuk e themi ne. Jo, është patjetër, është normal. Këtë e ka thënë Donald Trump para dy ditësh, kur ka thënë që do të çmontoj Deep State-in në Departament Amerikan të Shtetit, do të çmontoj dhe do të largoj të gjithë ata funksionarë zyrtar në Departament të Shtetit dhe në institucionet amerikane që kanë përdorur si armë institucionet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të luftuar armiqtë e tyre politik, kundërshtarët e tyre politik konservator dhe ata të krishterë në mbar botën, pra kjo është thënie pik e presje e Donald Trump, citimi i tij para tre ditësh. Pra që të jemi qartë, këto nuk i thot Partia Demokratike e Shqipërisë, këto nuk i themi ne, këto i ka thënë presidenti Trump, dhe që ai do të ketë një politikë tetë agresive ndaj agendës së Fondacionit Shoqëria për George Sorosit, mjafton të shihni dhe qëndrimet publike të presidentit Trump dhe qëndrimet publike të një prej mbështetësve të tij kryesor në fushat, një prej faktorëve kyç që i solli fitoren, që është njeriu më i pasur i globit, Elon Musk. Në të gjitha qëndrimet e tij, në të gjithë deklaratat e tij publike, Elon Musk i dedikon një vëmendje specifike dhe të shtuar agendës së Fondacionit Soros në Amerikë dhe në botë, dhe ku në një farë mënyrë ka bërë qartë që kundërshtari ideologjik i tyre pa diskutim mbetet dhe vijon të mbetet në vend parë dhe të qëndrojë në vend parë Fondacioni Shoqëria A për George Sorosit. Kështu që thën këtë, ky impakt që ky fondacion ka në Shqipëri, që mos harrojnë shikuesit që na ndjekin, është donatori numër 1 i ngritjes së institucioneve të reja drejtësisë dhe i reformës sa ashtu quajtur reformë drejtësie në Shqipëri, sigurisht që do të ketë një impakt jashtëzakonshëm edhe në uljen e ndikimit që ky fondacion ka dhe në vendin ton, dhe në vendet e Ballkanit Perëndimor dhe në gjitha vendet e ndryshme në botë. Çudi nuk do jetë, dhe po ja u them, nëse do të ketë dhe një politik departamentit të shtetit që mbase të shfuqizojë dhe mekanizmin e nongratës politike, por të gjitha këto janë çështje që mbeten për tu parë dhe do të shihen në vijim. Nuk kam asnjë kompleks ta them që nongrata mundet hiqet në çdo moment që e gjykon Departamenti i Shtetit dhe sekretari i ri i Shtetit. Marco Rubio, që caktohet, që mund të jetë. Jo, padyshim jo, por nëse do jetë ai çfarë mund të jetë Marco Rubio, mund të jetë kushdo që të jetë, është më i mirë se në gjykimin tim është më i mirë se Anthony Blinken. Kështu që kjo është e padiskutueshme. Por kushdo qoftë Marco Rubio, qoftë Richard Grenell, që është një ndër kandidaturat kryesore, për ne e rëndësishme është që kjo agendë që është agendë e presidentit Trump, që ai i vendos dhe këta personalitete në funksionet e tij, pra janë emrimet e tij, agenda është e qartë nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të zhbërë Deep State-in në Amerikë, që ka sjellë probleme jo vetëm në vendin tonë, po ne e përjetojmë në Shqipëri, ëh. Çfarë bëhet te Grenell? Zoti Kolliç, sa ndikon Grenell në rajon? Sepse e dim Grenellin problemet që ka me në Kosovë, lidhjen që ka me Serbinë, sa ndihmon Grenell ose jo? Betemi ke Shqipëria, patjetër që Grenelli ka patur ndikimet e tij edhe sepse ka qenë i dëguar special për Ballkanin, edhe për dy vendet tona. Gjithmonë nëse do jetë Grenell. Nëse do tjetë aji, unë di të them që kushdo qoftë do tjetë aty një njeri i cili frymën dhe vendimarin do të marrë nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Për mua e rëndësishme është që në krye departamentit shtetit do tjetë një individ që nuk ka ndikimin e Fondacionit Sorosit, nuk është në ndikimin e Alex Sorosit dhe nuk ka lidhje fare me Deep State-in. Për kundrazi, shkon aty për të çmontuar Deep State-in. Kështu që thënë këtë, a është Grenelli, a është Marco Rubio, a do t'jetë dikush tjetër, kjo është shumë rëndësishme. Nga ana tjetër, kur përmendni Grenellin, përmendni një njerëz që e njeh shumë mirë politikën edhe në vendin tonë, edhe rajonin tonë, dhe që mbase mund të jetë zyrtari amerikan me deklaratën më të fortë publike në një media publik, në një media kombëtare në Shqipëri, kur ka thënë që nongrata e zotit Berisha është një vendimarrje e ndikuar politikisht, është një vendimarrje e ndikuar nga Fondacioni Shoqëria Hapur, dhe ka thënë që për sa kohë ai ka qenë në detyrë, pra po citoj zotin Grenell, deri në janar të vitit 2021, dhe zoti Berisha është dizegnuar nongrata në maj të vitit 2021, ai si drejtor i Agjencisë Kombëtare të Inteligjencës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk ka patur në tryezën e tij as edhe një material të tillë dhe asnjë dokument që fliste për këtë vendimarrje. Këtë e them për të sqaruar këdo megaloman në Shqipëri dhe gjithollog në Shqipëri që pretendon se vendimarrja për nëngratën e Berishës është marrë gjatë presidencës së Trumpit. Kësaj pyetje i ka dhënë përgjigje vetë
Grenelli që ka qenë drejtori i Agjencisë Kombëtare të Inteligjencës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga ana tjetër, me që përmendët Grenellin, Grenelli është i pari zyrtar amerikan që ka përmendur keq përdorimin e sistemit të drejtësisë si një armë kundër kundërshtarëve politik, si në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ashtu edhe në vendet vogla si Shqipëria, duke marrë shembull të gjitha proceset gjyqësore të ndikuara nga prokuror të lobuar nga Fondacioni Shoqëria e Hapur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundër presidentit Trump dhe duke hequr një paralele edhe me Shqipërinë. Kështu që në rastin e Grenellit bëhet edhe më e qartë ndasia për këtë çështje dhe bëhet edhe më e qartë vendimarrja për këtë çështje. Megjithatë, nuk marr përsipër. Jo, patjetër. Ne bënalizojmë patjetër. Ne bëjmë analizë. Analizë, patjetër. Ne flasim bazuar në fakte publike. Po, patjetër. Deklarata publike. Pra, ju thoni zoti Këllishi që kushdo të jetë shumë herë më mirë se Blinken. Qof Grenell, qof Rubio, apo qof një emër i tretë. Pa diskutim, sepse ata frymën e kanë qartë dhe vendimarrjen e marrin qartë dhe vokacionin e kanë qartë nga presidenti i tyre, nga presidenti i sapo zgjedhur që betejën kryesore e ka me Deep State-in dhe me çmontimin e Deep State-it në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky është një lajm i mirë për gjithë botën dhe për gjithë partitë e qendrës djathtë në botë. Okej, zoti Gliçi, kthehemi pak tek politika në vet. Po. Dalim pak. Fistin Qosi është bashkuar me ju. Ne themi në drejtimin e qarkut Tiranës, çfarë do të mirë, është një lajm shumë i mirë, nuk ka se ju zë vend ju pengo apo jo, apo ndani është një ndihmë e jashtëzakonshme dhe kam kërkuar unë. Dikush mund të thotë është ndihmë, dikush mund të thotë është dublim ose le të themi po patjetër, është dublim po. Po ju pyes. Është një lajm shumë i mirë, është një djalë i jashtëzakonshëm, është një bashkulltar i imi në Forumin Rinor të Partisë Demokratike, është bashkëmoshatar i imi. Kemi vite në opozitë bashk, është një model suksesi, ka garuar në bashkinë e Kavajës në të njëjtat kushte represioni që dhe unë kam hyrë në garë në bashkinë e Tiranës, ka marrë një rezultat spektakular në Kavaj, është një politikan lokal i suksesshëm në Kavaj dhe pa diskutim besimi i Kavajës dhe i Rogozhinës për Fisnik Qosen është zgjidhja më e mirë që mund të bëj në rastin konkret Partisë Demokratike. Këtë javë që ne flasim, ne do të kemi një aktivitet në qytetin e Kavajës, ku do të bëhet dhe prezantimi zyrtar i Fisnikut si drejtues politik. Nuk është nuk e njohim, po thjesht do bëhet prezantimi. Do të nis puna zyrtarisht, do të nis puna zyrtarisht dhe ky është një lajm i mirë dhe tregon se sa seriozisht e ka marrë Partia Demokratike betejën në qarkun e Tiranës dhe se çfarë ekipi ka Partia Demokratike. Shpeshherë un jam përballur me pyetjen se si mundet që i vetëm të përballoj gjithë të ngarkesë në Tiranë, sepse qarku i Tiranës është qarku më i madh në vend. Ka 37 kandidat për deputet. Dhe sigurisht unë nuk jam supermeni që unë ta përballoj i vetëm gjithë të ngarkesë. Për herë kam thënë në studio që në ditët dhe në javët në vijim do të njeheni me ekipin që do të drejtojë fushatën elektorale të Partisë Demokratike në këto zgjedhje dhe Fisnik Qosi është emri i parë. Pra Fisniku do të jetë përgjegjës drejtues politik për Kavajën për Rrogozhinën. Do të ketë edhe për bashkitë të tjera? Do të kemi edhe të tjerë sepse mos harroni ne kemi edhe bashkinë e Kamzës dhe bashkinë e Vorës. Po do të ketë specifik kemi edhe Tiranën që vetë Tirana ka në mos gaboj 21 njësi dhe dek tonat. Kështu që është gigante dhe është e madhe dhe duke qenë se kemi marrë shumë seriozisht këtë betejë, duke qenë se hym në zgjedhje për të fituar zgjedhjet vitin e ardhshëm, pa diskutim është një ekip i tërë i Partisë Demokratike që do të garojë. Nuk ka qenë vetëm zoti Qosja, keni patur zonjën Topalli që është vendosur drejtuese politike. Në diaspor, përballja Topalli Balla. Një figurë, çfarë të them, ti të krahasosh natën me ditën. Krahasosh një njeri të lidhur me çdo band në Shqipëri, që del në përgjimet e komunikimeve Sky të gjitha bandave në vend, një njeri ushtar i bandave të Elbasanit, një njeri i lidhur me gjithë grupet kriminale në vend, ministri i brendshëm mbase më e çkurtër në historinë e Republikës së Shqipërisë. Ta krahasosh me ish-kryetaren e kuvendit, që s'ka patur në jetën e saj kur një akuzë në kuriz, me një nga figurat qendrore të Partisë Demokratike në vite, me një ndër zonjat që ka bërë epokë edhe si zonjë në drejtimin e institucionit që ka drejtuar kuvendit Shqipërisë, është femra e parë drejtuese e kuvendit Shqipërisë, ka qenë edhe për 8 vite nën kryetare kuvendi, sigurisht nuk kanë absolutisht krahasuar dhe ky është modeli që ne japim. Për të shkuar dhe ke modeli tjetër, sepse keni dhe një përcaktim të tretë, një emrim të tretë, të moralizohet. Po. Që vendosim në Elbasan. Përball, po, që e ka thënë dhe zoti Berisha që Ervin Saljani sigurisht mbetet drejtues nderi, por në kushtet që ai po vuan një dënim politik, është në burg politik prej regjimit të Ramës, sigurisht do duhet një drejtues në terren dhe një drejtues politik për qarkun,
që ky emër nuk u vonua dhe erdhi dhe është Tomori Lizoti. Që po ta vesh në peshore dhe ta krahasosh me Biftek Maznikun, sigurisht në këtë rast kemi të bëjmë me një model të bandës 5D në institucionin e Bashkisë Tiranë, që përfaqësohet dhe mishërohet nga Biftek Mazniku, përballë Tomori Lizotit, që nuk besoj se ka shqiptar që nuk e njeh as karakterin, as historikun e tij familjar, as formimin e tij, as pastërtinë e figurës tij dhe as fuqinë dhe potencën që ka figura e Tomori Lizotit. Kështu që thën këtë Partia Demokratike këtë javë ka dhënë një mesazh qartë me këto tre emrime si drejtues politik, që vijnë modele krejt të ndryshme, pra kemi një të ri të suksesshëm, një figurë politike lokale, kemi një ish drejtuese në vite historike të Partisë Demokratike si Zonja Topalli dhe kemi një politikan tjetër që mund të quhet dhe politikan i ri, sepse është mandati i parë për Tomori Lizotin. Pavarësisht moshës, është politikan i ri. Edhe djalë i ri është. Djalë i ri është, kështu që domethënë janë të treja emrime shumë cilësore dhe që tregojnë diferencën e thellë edhe në formim, edhe në karakter, edhe në qasje, edhe në ofertë për publikun shqiptar dhe për votuesin shqiptar. Pra krahasoni ofertën, krahasoni Fisnik Qosen, Jozefina Topallin, Tomori Lizotin me bandat përballë, me grupet kriminale përballë dhe me 5D-n përballë. Po zoti Kliçi, duan të ndalem për ta mbyllur aty ku nisëm tek diaspora. Duket sikur të gjitha partitë politike, PD-ja dhe PS-ja, pak në dy parti kryesore, e kanë fokusin tek diaspora. Po e kam fokusin tek diaspora. Për ju, zoti Kliçi, që ishit keni qenë në shoqë për takime me diasporë. Sa rëndësi ka ajo? Në ndryshim nga majoranca që ka nisur me listat e patronazhimit, dhe nëse doni, unë mund t'ja u bëj edhe publike, mund t'ja u çoj tani formularin e patronazhistëve që ka filluar në të shpërndaj Edi Rama dhe Taulan Balla në diaspor. Pra në të njëjtën metodik, ata po shpërngulen dhe në diaspor me patronazhistë. Pa diskutim, diaspora përbën një rezervuar shumë të madh votash që mund të përbëjë ndryshimin në vend. Dhe unë kam thënë për herë. Rëndësinë etike e diasporës po ja jep në fakt opozita, po ja jep Partia Demokratike, për shkak se këta votues janë tërësisht votues të lirë, të pakontrolluar dhe të pashantazhueshëm nga qeveria, të pa lidhur me asnjë interes të ngushtë ekonomik, vetjak apo financiar me qeverinë. Sigurisht diaspora mban në këmbë me 10 mijëra familje në Shqipëri, sepse përmes remitancave dhe dërgesave që ata i bëjnë familjeve tyre i ndihmojnë që të mbyllin muajin një pjesë madhe të familjeve tyre, që janë me 10 mijëra, ja u garantoj. Dhe nga ana tjetër, është ky potencial i madh dhe janë këta votues që kërkojnë ndryshimin dhe mundet të sjellin ndryshimin në Shqipëri, sepse nuk mundet dikush që ti intimidoj apo ti kërcënoj. Ndryshe nga Shqipëria, ku kërcënohesh me bukën e gojës, ku kërcënohesh me vendin e punës, ku gjobitet një biznesmen ke biznesi i tij, ku goditesh nga qeveria, ku të vendosen masa represive, ku pensionistëve i çohet zarfi 3 muaj para zgjedhjeve, ku patronazhistët bëjnë kërdin, në rastin e diasporës janë shqiptar, të cilët janë të suksesshëm pjesa dërmuese në vendet ku jetojnë dhe punojnë, kanë pavarësi ekonomike, kanë zgjidhur problemet e tyre ekonomike familjare, jetojnë të lirë dhe të qetë në vendet ku janë dhe sigurisht e hedhin votën aty ku dëshirojnë. Po. Dhe betejë jon politike sot që bëhet, që jemi në mosbindje civile dhe vijojmë kërkojmë një qeveri teknike për zgjedhjet lira të ndershme, kërkojmë pikërisht të, nuk kërkojmë pushtet në tavolinë, e kam thënë disa herë, kërkojmë që qytetarët shqiptar të shkojnë të lirë të votojnë për cilën platformë politike që ata dëshirojnë, jo nën presionin e shitblerjes votës, jo nën presionin e patronazhistëve, jo nën presionin e represionit qeverisë. Të shkojnë dhe të votojnë bazuar në programe elektorale, sepse e keni parë që në 3 zgjedhjet e fundit kryeministri përveç Timonit, Tepsis, Kusiz dhe Tallavas nuk ka asnjë ofertë për qytetarët. Ndërkohë që Partia Demokratike flet për taksën e shesht, për rikthimin e investimeve të huaja, për minimumin etik 200 euro, për rrogën minimale 500 euro, për rrogën mesatare 1200 euro, për rritjen e rrogave e pensioneve, për investimet e rritjen e investimeve të huaja etj etj, për rritjen e pagave për mësuesët, për mjekët etj etj. Nga ana tjetër ju keni vetëm Timon Tepsi. Pra duhet marrë fund kjo histori që shitet vota apo blihet vota 50, 100 apo dhe 200 euro për 4 vite, sepse nuk del, pra t'ia shpjegojmë edhe qytetarit thjesht, nuk del llogaria. Nuk del llogaria që ta shesësh votën 200 euro për 4 vjet, sepse nga ana tjetër me ato taksa, me ato gjoba që të vendos qeveria, ti merr dhe të lënë në mjerim ekonomik. Dhe kjo që ka ndodhur me Shqipërinë
unë kam thënë për herë, ka qenë agent personale Edi Ramës për ta varfruar qytetarin e zakonshëm shqiptar në atë pikë që të shqetësohet vetëm për të siguruar bukën e gojës. Okay. Dhe ti duket diskutimi politik një luks, që në fakt nuk është. Në fund fare. Po. Kur do arriti ta që ne ti kemi votime dhe numërimet si atje ku ishim dy bashkë, javën e kaluar shëmba. Sepse ka qenë Partia Demokratike që ka refuzuar së fundmi votimin elektronik. Po. Ishte shkresa zyrtare për dosë. Por kur shohim ato që pam të dy bashkë, edhe shumë e shumë tjerë, që gjithçka përfundon në shumë pak orë. Shumë pak orë dhe mos harroni që flitet për rreth 150 milion votues. Pra, dhe afër në mesnat ishte rezultati, ishte krijuar rezultati të trendi përfundimtar. Është shumë e vërtet, po kur në Shqipëri mos ketë më kryeministër si Edi Rama, patjetër që fut duart në çdo proces zgjedhor. Atë nuk e fut dot. I fut duart në çdo proces zgjedhor dhe është e faktuar që në Shqipëri tashmë prej vitit 2013 tek ai numërimi dhe votimi elektronik. Jo, jo, futen duart sepse futen për shkak teknologjisë, futen për shkak të personave që mund të manipulojnë të gjitha pajisjet elektronike. Mos harroni që në 2020-ën Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka patur akuza shumë të mëdha për manipulim zgjedhor dhe mobilizimi dhe fitoria kaq e thellë e republikanëve këtë radhë ka bërë të mundur që të shuhen të gjithë diskutimet dhe që të mos kishte asnjë iluzion se kush është fituesi i zgjedhjeve. Por për sa kohë në Shqipëri drejton qeverin kreu i narkoshtetit parë të Evropës, Edi Rama, këtë nuk e them unë, këtë e thonë mediat më të mëdha amerikane, gjermane, franceze, belge, italiane, greke e më gjërë, ne nuk mundet kemi një proces të lirë dhe të ndershëm zgjedhor. Kështu që edhe betejë jon për këtë bëhet. Okay. Shumë faleminderit zotë Kliçi. Faleminderit. Mersi të kisha në këtë bisedë, ju uroj një javë të mbarë. Faleminderit. Shkojmë në hapësirë publicitare, rikthehemi sërish. Mirë se vini në Euronews Now, ju ftoj të ndiqni zhvillimet më të rëndësishme të ditës. Në kohë reale.